Java nis me temperaturat të larta, por do të ketë surpriza në ditët në vijim. Por javën që pristin për para, vendyën do të ndikohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike, kjo falë të përtimit të anticiklonit afrikan, shëqyruar me masa erore të nzeta dhe relativisht të thata. Transmeton Shikopik News Në këtë mënyrë moti për të gjitha ditët e javës, para i kthjellet në të gjithë teritorin, për i ashtuar vranësirat e pakta kalimtare më të theksuara në zonat malore në Lindje. Për ditën e inte dhe atë të premte, vranësirat në relievet e larta malore në zonën e Alpeve dhe Veri Lindje do të shëqëron me reshe shiu, afat shkurtra dhe me intensitet të ullët. Tabela në vijim të regon parashikimin e motit për 5 ditë.